çështja dhe genocidi i Serbisë ndaj shqiptarëve në Kosovë qëndron. Dhe nuk ka qenë thjesht genocidi ndaj shqiptarëve në Kosovë, po ishte diçka e cila do të vinte dhe për te mund vinte edhe për te kufive, por nuk do mjaftoheshe vetëm me aq. U eksperimentum Bosnjë dhe u perfeksionua e gjithë skema genocidiale në Kosovë. Spastrimi etnik vetë serbët që përmendin Bosnjën, zoti Kliçi, a ka rasti i Bosnjës, ka një rezolutë genocidi për Bosnjën? Unë nuk e di, nuk e di, ky është një debat. Ky është, unë nuk jam në dieni nëse ka ndonjë diçka për Bosnjën. Nuk është një. Megjithatë, ka rezoluta për njohjen e genocidit turk ndaj armenëve. Nuk është kemi arritur deri këtu, ka genocid. Po them këtë tjetër, janë vetë nazistëve kundër hebrejve, të njohur në terma, po themi juridiko politiko internacional, po genocidi është shumë e vështirë në arenë ndërkombëtare, mezi kanë njohur genocidin, janë vrarë 1 milion hutu në Tutsi në Ruanda dhe ishte 1 milion vete për tërë dhe mezi është njohur sepse terma juridik ndërkombëtare janë shumë të vështirë, edhe kur ka pasime të tilla. E njëjta e përpjet ka qenë në rastin e Armenisë me Turqinë, kur e njohën, kur e miratuan amerikanët, pati një zhurmë të madhe. Unë besoj që problemi që ndron këtë term juridik, nuk ka pasur debat për çështjet natyrës juridike. Serbia të poluan. Le ta lëj Serbia sa doj, çfarë po them, çfarë na përket neve? Ne çfarë na përket neve? Po mirë, a nuk kemi dhe e hap edhe për e hap edhe për Edlirën dhe Ermalin. A nuk duket sikur po shkojmë vetvendosja në këtë rast edhe ne po shkojmë kundër disa zhvillimeve të tjera që janë zhvillime normalizuese. I përmendi Edlira, i përmendi Ermali. Zhvillimet normalizuese në Tojnëza janë mini Schengeni dhe një paqe ballkanike. Atëherë, të vim te mini Schengeni dhe që punon një krah punon për paqen ballkanike. Paqja ballkanike do të ishte rendi hipotetik më le të themi ideal i gjërave do të ishte ky. Nesër Serbia njeh Kosovën. Nesër, që flasim. Pas nesër nënshkruhet njeh kërkon falje për krimet, bën atë me akulpën e famshme që bëri ish kancelari gjerman që shkon Schmidt në Mosgaboj. Kur shkon në Varshavë dhe për ullet dhe kërkon fali popullit polak për gjithë atë mëndzyrë që Gjermania kishte bërë, për cilën zërëtria në fjallë kishte qënë dhe në opozit, pra nuk ishte qënë pjesë e gjithë. Dhe kjo është filesa e pashe. Dhe kjo është filesa dhe ku fillojmë, dhe pastaj vim. Në qovë se ne do flasim për qështje të, po ta fillojmë, me qështje të paqës, bashkimit e Europian, ides e Evropës e dhe tjerë, lindin mbas luftës, po lindin si paqëtim mbasi janë pranuar fajet. Pra në basen pranuar. Ka galuar shumë kohë që është përfundimit. Pra ne nuk mund të fillojmë dhe ideja është në përmjet integrimit ekonomik. Pra përtonis mund të ketë pashe ose pajtim bëjnë gjërë. Po ja ta them dhe diçka tjetër sepse këtu nuk është përmend. Të pavërtet. Ne kemi sot në Balkan, i gjithë Balkani sot parmatoset.